Bashkëshorti 55 vjeçar i cili masakroi gruan e tij me thik, ka dhënë dëshminë e parë për policinë greke. Ai ka treguar dinamikën e ngjarjes dhe motivet e krimit të rënd që tronditi Greqinë në orët e para të mëngjesit të së premtes. Autori dyshuar i krimit ka deklaruar: "Unë dhe Katerina ziheshim shpesh. Pa kohë më parë u largova nga shtëpia dhe mora me qira një apartament tjetër në zonë. Ditët e fundit jemi përpjekur të pajtohemi. U ktheva në shtëpi, por gjithçka shkoi keq. Kisha dalë më herët, piva dhe u ktheva në shtëpi. U grindëm sërish, mora thikën dhe e vrava." 55 vjeçari qelloi dy herë me thikë gruan e tij në fyt dhe gjoks, e më pas telefonoi të birin duke i thënë: "Kam debatuar me nënën tënde dhe e vrava. Shko në shtëpi dhe shiko." Kuzhinieri ishte larguar nga banesa dhe kishte marrë me qira një apartament po në atë zonë, por ai ishte i rikthyer disa herë te gruaja e tij, e cila punonte si pastruese dhe i kërkonte të riktheheshin bashk. Por çdo komunikim mes tyre përfundonte në debate të ashpra deri mbrëmjen e sejentes, kur sherrri mes tyre përfundoi në tragjedi. I dehur dhe i vendosur për të mbyllur çdo mosmarrveshje, ai ka debatuar me 46 vjeçaren dhe më pas tentoi ta mbyste. Mori thikën e kuzhinës dhe ka goditur dy herë duke i shkaktuar vdekjen. Kur djali i çiftit është kthyer në banesë pas telefonatës të saatit, ka gjetur nënën e tij në një pellg me gjak të mbuluar me perde. 24 vjeçari ka njoftuar ambulancën dhe policinë, ndërsa babai i tij është larguar me makinë dhe ka tentuar të vrasë veten duke u hedhur me automjet nga shkëmbinë në Palea Fokea. Ai është gjetur nga disa kalimtar të rastit dhe është dërguar në spital, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe ruhet nga forca e policisë.